Djegjet mund të merren jo vetëm nga dielli, por edhe nga uji i nxehtë apo zjarri, si dhe nga disa lëndë kimike. Lëkura e djegur gjithmonë shërohet në mënyrë të njëjtë, pa marrë parasysh se cili është shkaku i djegjes. Ajo që është më e rëndësishme në rastin kur digjemi qoftë nga dielli apo incidentet gjatë gatimit dhe prekjet e zjarrit, duhet të dimë se si të veprojmë në mënyrë që plaga të shërohet shpejt dhe të mos ngelet shenjë. Për të gjitha këto, doktori mjekësisë alternative Hysni Dankshi na informoi për të gjitha djegjet dhe trajtimet e tyre në kushtet e shtëpisë dhe me kurat popullore. Të përshëndes, doktor. Mirë se erdhe dhe juve. Tash unë dua të flas për djegjet në përgjithësi, djegjet edhe në kohë plazhi, edhe në kushtet e shtëpisë, pra që janë djegjet nga gjethet fizike kimik, pra nga temperaturat e nxehta, lëngjet e nxehta, vajrat e gjella, ushqimet e tjerë me radhë, që shumë njerëz edhe shumë pacient pra bëhen shkak pra derdhja e ujit të nxehtë, pra vajrat e nxehta, gjellat e tjera me radhë që e çojnë personin deri në djegjet e gradës parë, 2, 3 dhe 4. Djegja e gradës parë është thjesht një shkuqje të lëkurës, djegja e gradës së dytë është ngritje e fluskave me ujë, pra ngrihen fluskat. Djegja e gradës tretë është neutralizim i gjithë pjesës së lëkurës, pra djegje deri në thellësi, dhe djegja e gradës 4 është djegja e gradës më të rëndë që është hyn deri në thellësi, deri në kockë, pra që ka një gjë shumë të trishtueshme, sepse përveç se digjet lëkure e parë, dy të shtresat e lëkurës, aty hyn dhe karbonizon deri në thellësi, deri në kockë, pra që si mjekësia shkencore ashtu dhe mjekësia alternative kanë vështirësi për ta kuruar, por duhet të merret në patronazh edhe nga spitali me antibiotike dhe me serumra me ilaçe të tjera, kur është gradës 4, edhe pastaj me ilaçe bimore që ta rigjerojnë plagën dhe mos ketë në të ardhmen shenjë. Pra, kur digjesh me val të nxehtë, me vaj ose me gjellë, me ushqime të nxehta, pra djegja ka një temperaturë, krijon një temperaturë të lartë, kërkon mjekime dhe antibiotik paralel dhe me mjekësinë alternative me kremra pomata që unë përgatis, sepse ajo plaga mund të marrin dhe infeksion, ka rritje të temperaturës, ka humbje të lëngjeve, duhet që të konsumojë sa më shumë lëngje për të përthithur lëkurë ato që ka nxirr, pra humbje të lëngjet nga djegjet e agentëve fizike kimik në temperaturat e larta në kushtet e shtëpisë, ose më shpesh para 2 ditë kisha një djalë të ri që ishte djegur me ujin e makinës, ujë të nxehtë makinës, ishte nxehtë makina për t'i hapur tapën për të parë, edhe ishte ndjekur komplet pjesa e gjoksit, krerorit dhe kraut, dhe mora e mikove, por ishte gradës dytë që shumë kollaj e kuroj me këtë pomatë bimore pa lënë dhe shenjë gjatë jetës. Njerëzit që kanë për masa të mëdha, sepse nganjëherë nuk ka shumë rëndësi vetëm thellësia, mund të jetë gradës 4, por mund të jetë një masë shumë e vogël, pra më shumë ka rëndësi masa, sepse mund të kesh masë të hapur shumë, pra një përmasë hapur shumë, atëherë pra e çon pacientin deri atje që kërkon edhe ndërhyrje të tjera në spital me serumra me ilaçe. Për shembull, ku kalon mbi 20-25% e lartë, pra kalon për masa e trupit e djegur, atëherë kërkon të shkojnë në serum, të morin dhe serumrat, të morin edhe mjekimin e duhur në spital, dhe pastaj kur fillohet të rigjenerohet dhe që ulet temperatura dhe eliminojmë dhe infeksion, atëherë ka nevojë për një ndërhyrje me ilaçe bimore ose edhe ilaçe tjera, ka rëndësi që pacienti shërohet, por shumë raste njerëzit kanë kërkuar edhe nga spitalit, kanë ikur nga plastika që duam pomadën tënde, ilaçen tënde që mos ta lënë edhe shenjë gjatë jetës, por. Doktor, le të flasim pak në mënyrë specifike dhe të kategorizohemi tek djegjet që janë në plazh. Më pas të flasim edhe për ato që bëhen në kushtet e shtëpisë.
Njerëzit kur shkojnë në fillim në plazh nuk kanë atë kujdesin e duhur mbase edhe mund të përfitojnë një djegje të lëkurës së tyre dhe mendojnë që shkojnë tek ato kurat popullore siç janë kosi apo me çfarë të gjejnë në fillim, por janë dhe disa djegje që janë pak më të larta. Na specifikoni dhe na flisim pak për këto djegje. Po, shumë njerëz tashti vërshojnë në plazh ditor, pra siç është funi i javës, shtuni diel, dhe duan që ta bëjnë plazhin sa për një javë. Pra do thotë që rrin shumë gjatë nga ora 9 e mëngjesit, 8:30 deri mbas ditë vonë, pra do thotë që ata duan pas kujdes me vajla plazhi, me kremra plazhi, me pomata, sikur ka raste që edhe sikur me vaj ullini thjesht për ta lyer lëkurën, pra do thotë që mos të morin depërtimin e rrezave të diellit, se kulmi i rrezave të diellit nga ora 11 deri në orën 2 mbas dite, pra që përshkruan rrezat e ultraviolet të diellit që shumë njerëz që kanë edhe trupin delikat o lëkurë delikate, pra krijojnë mije skuqe dhe djegjet që e përfshin dhe ato i themi fjalës që duhen lyu me kostot, pra të paktën edhe me kost gjendet më të kollajshme, pra aty në kusht të plazhit, nëse nuk e mor një pomatë ose një vaj, pra të lyesh më njëherë ose me ujë të ftohtë ose kur digjesh, pra që krijon djegjet, thotë djegja të dezinfektohet më njëherë me rakik të fortë rrushi, sepse kur djeg lëkura nuk e ndjen djegin nga rakia, për arsye sepse më shumë djeg lëkura se sa kjo. Dhe kjo bën një frenim të djegës, të avancimit të lëkurës, të përmasës së djegës. Pastaj mund të lyesh me vaj ulliri, me kos, mund të lyesh me lëkurën e pjeprit, me lëkurën e kastravecës, e tjerë me radhë, pra pjesën në zonën kur. Sa për ta rifreskuar plagën dhe për të qenë sa më normal, pra që mos kryhet një temperaturë, që se ka temperatura të konsumojnë sa më shumë lëngje antibiotik edhe paracetamole, gjëra me radhë që të shuhet temperatura dhe të, dhe pastaj kush dëshiron, si gjithmonë, që kanë ardhe, kanë morë pomadën në bimore që e ku bëunë me disa bim, që lyesh, për shembull unë, kush ke familjarisht e marr dhe e lyem qysh në orën 9 të mëngjesit që dal, ekspozove dhe edhe mbas dite. Pra aty herën ditë edhe marr ngjyrë çokoladë dhe nuk digjem. Patjetër, kjo është pomada që ju keni bërë dhe është bërë me bimor, me disa bim. Do doja që na i shpjegoje se cilat janë ato bimët që i shkojnë përshtat trupit ton në rastet kur ne jemi djegur. Atëherë, tu ka përbërje vaj ulliri, dullblete, disa bim të tjera që janë formula ime që bën përzierja dhe shkrirjet e saj për të regjeneruar plagën, të eliminojmë infeksionin dhe që mos të lënë dhe shenjë gjatë jetës. Se kjo është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme për pacientët sepse më thonë, aman doktor thotë, ne kemi shkuar dhe kthej ande edhe në spitale, po mirë, jemi edhe shëruar me antibiotike kështu kemi marr, por kemi hallën e shenjave të njollës në fytyra, në trup apo diku, pra do të thotë që për të eliminuar edhe shenja që mos të ketë edhe shenja gjatë jetës. Kështu që janë shumë faktorë që njerëzit duhet të ruhen dhe mos të ekspozohen gjithë ditën, ose të rrinë në hijen e çadës se merr rrezë dielli, ose lyu me kremë dhe me pomada që edhe sepse ekspozohet faktën, po jo shumë gjatë dhe që të marrësh edhe ngjyrën e duhur, edhe mos digjesh. A keni patur raste që kanë ardhur tani nga djegjet në plazh dhe a janë të vështira apo janë të rënda raste që vinë këtu në zyrën tuaj? Po unë kam 20 vite që kam përgatitur këtë pomadën, bimore për të gjitha llojet e djegës, edhe kam shëruar rreth 3500 pacientë në gjithë Shqipërinë, nga djegjet e kushtit shtëpisë, agjentë fizike kimike në kushtin e shtëpisë, nga djegjet në plazh të tjerë me radhë, dhe edhe tani sa kanë filluar këto plazhe ditore, domethënë njerëzit për të treguar vetëm se unë shkova, unë nxiva, u skuqa apo ashtu, rrin shumë kohë dhe digjen shumë shpejt. Prandaj them që ata të kenë kujdes për veten e tyre, pra dhe kanë marrë pomadë që lyen dhe ekspozohen dhe morin atë ngjyrën e çokoladës dhe nuk. Pra mund ta përdorin pomadën edhe në plazh, kur janë gjatë kohës që familjarisht e morën në plazh kur shkojnë sepse nuk duhet që të digjem dhe pastaj kur digjem përsëri përdoret kjo. Njeriu që s'e kanë me vetje, kur digjesh përdoret për të regjeneruar. Por unë dua që mos digjem dhe lyem ekspozohem në diell pa më lak, domethënë që pse jam lyer, edhe kjo është pomadë vajore që nuk depërton rrezet e diellit, që të kryejë një skuq apo një djegje të shpejt në trup, pra e mbron trupin, sepse përmban dhe grup vitamina shmërina që ushqen dhe lëkurën dhe ndihmon dukshëm në këtë drejtim. Patjetër.
Të flasim pak edhe për djegjet që ne mund të kemi në kushtet shtëpiake, pranë sobës, me ujë të nxehtë, ka raste të tilla që vinë dhe besoj se këto janë rastet pak më të rënda se ato të plagjit. Pra nuk quhen sëmundje, po quhet aksident në kushte shtëpisë. Pra që sa televizisht të nxjerren me gjell ose tiganin me vaj apo ujë të nxehtë të tjerë me radhë, se janë edhe kanë hapur dushin më njëherë dhe janë ndjekur, pra do të thotë që më njëherë ka krijuar skuqe, kanë krijuar ngritje të flluskat e tjerë me radhë, pra sepse ato vinë 4 gradësh, grada e parë, 2, 3 dhe 4, dhe grada e para është deri në gradë të 4. Grada e 4, ato që digjen me vaj, me gjella, pra derdhë të nxjerrja më njëherë ose lakçoftë. Çfarë duhet të bëjnë hapi i parë në shtëpi? Hapi i parë që duhet të bëjnë, më njëherë kur digjesh që je me rroba, më njëherë do të zhesh rrobat. Pra me kompresat e ftofta me akull, me ujë të ftoftë ose me akull për një 20-30 minuta, ashtu, e dezinfekton edhe me rakit të fortërushit që thash unë, e lin me vaj ullini që ose nuk ke pomadën time, me vaj ullini me kos ose me këta gjërat e tjera kush është salsa me vaj lule basani, se shpesh çdo familje majnë vajin e lule basani, mojnë lulin e verë të basanit, e fusin në vaj, e lejnë për 10 ditë dhe vaj lule basanit regjenon. Kanë edhe kushte tjera që njerëzit nuk kanë kremin e pomadën dhe pastaj me vaj veze, pra marrin të kuqen e vezë dhe ka vërdisin në tigan dhe deri sa shkumot dhe ajo bën një vaj dhe me vajin e vezës bën rigjenimin dhe ajo nuk lëshën gjatë jetës. Pra do të thotë që kanë shumë metoda në kushte shtëpisë që e ndihmojnë dukshëm në këtë drejtim. Por është ai hapi i parë që parandalon disi. Shumë i rëndësishëm. Shumë i rëndësishëm derisa të shkojnë tek mjeku alternativ apo në spitale apo kudo që të niset pacienti, ka rëndësi që në kushte shtëpisë bën këta metoda që thash unë. Kam dëgjuar që shpesh i bëjnë edhe me kolinoz apo me sals. Jo, kjo nuk ka qenë rezultative, shpesh vinë njerëzit këtu të djegur, thotë jem lyer me kolinoz, jem lyer me sals, ajo bën një izolim të plagës dhe pra jo nuk i këshilloni. Nuk këshillon dhe po ta lesh me ato pastaj fillon e zen infeksion kore, qelbin nën lëkurën dhe do shumë kohë pastaj që ne ta regjenerojmë. Pra do thotë që janë shumë të dashur. Akulli është më i mirë. Akulli shuan në temperaturë të larta që mos avancojnë sëmundja, djegja përmas së lëkurës dhe shuan në temperaturën e lartë dhe pastaj fillojnë të dezinfektohen ose me rakit rushi ose me kos ose me vajin e kësaj lule basanit ose me vajin e vezës që e përgatitur në kushte shtëpisë, etj me radhë që ndihmojnë dukshëm në drejtim, pastaj drejtohet tek mjeku në spital apo kemi. Hapi i dytë që është tek mjeku alternativ, ju i jepni pomadën e caktuar që të mos ngelen dhe shenjat, është një pikë shumë e rëndësishme. Unë shikoj plagën, çfarë grade ka dhe përmasa e plagës që unë atëherë të veproj. Pas edhe vendi ku është djegur ka rëndësi. Unë rekomandoj që të morni dhe ilaçe në farmaci për të ulur temperaturën ose për të eliminuar dhe infeksionet, pastaj me pomadën duke mikuar 2 herë në ditë, regjenerojmë plagën në mënyrë të shpejtë për sa kohë? Për 10 ditë, varet shkalla e djegës, pra brenda 10 ditësh ai përmirësohet, të rregullohet dhe pastaj ditën e vazhdim që të eliminohet edhe shenjat gjatë që mos ketë shenja në trup. Arrihet që shenja të ikë. Ula? Arrihet që shenja të ikë komplet? Po. Edhe nëse është grad e lartë. Çdo lloj grade që ti nëse plaga fillon regjenerohet avash, do thotë që kjo pomadë çon deri në atje që regjeneron mushët lëkura me mish edhe fillon regjenerohet dhe pastaj ajo shenjë kuqe që ngelet e regjenerimit fillon regjenerohet ditë me pomadë dhe pastaj nuk ngelet edhe shenjë atje që unë kam të ekspozuar edhe me foto, ja ditë e parë djegës, pas një jave pas shërimit, ditë e parë pas një jave pas shërimit. Ja pra kanë raste që ti ke patur të kam këtuar që ose për shembull ka raste që dikush ka vazë me bimin e aloe verës në kushte shtëpisë, që është shumë e mirë, do të ta thoj edhe këtë, nëse se digjesh edhe menjëherë me lëngun gjel të tulit që ka gjethe aloe verës, e bën regjenerimin e shpejtë dhe ul ato masën e temperaturës, që krijon sa edhe temperaturë të mbrëmshme, pra regjenon plagën shumë shpejt, dhe e lyen disa herë në ditë me lëngun gjel të aloe verës. E hap gjethen aloe verës, ka një tul në formë gjeli dhe e mjekon ato me lëngun gjel aloe verës ose me penë pule, fletë pule, se e lyen më ngadalë, më lehtë pa dhimi, sepse është mirë që personat që kanë djegje, plaga, lëkura e djegjes nuk duron
gjëra tjera për ta lyrë. Dhe penda e pulës është më e lehta. Po e lyn dhe e freskon e plagë dhe nuk e ngacmon lëkurën e djegur, a kupto? Sepse mund ta lyjë me lëkura është shumë delikate. Delikate dhe penda e pulës e lyn shumë lehtë me pomadën ose me lëngun gjel aloe vera që fillojnë të regjenerohet edhe përmirësohet plaga më shpejt dhe mos mund edhe infeksion. Doktor, shpresoj që do i kemi ndihmuar sadopak të gjithë ata që kanë patur aksidente në shtëpi, por edhe djegjet në plazh. Me këto këshilla, pasi me pak njohuri ata mund të evitojnë dhe shenjat që Ne them që edhe kur të shkojnë të kenë kujdes për veten e tyre në plazh ose ta marrin pomatën ose tek una ke tjetër ka rëndësi që ai të ndihet i mirë, që mos ta ekspozojnë komplet trupin në diell shumë kohë dhe shumë orë pa u lyrë me një krem apo një pomadë apo jo, sepse në rastet se do digje pastaj përsëri do vinë tek ne ose ke mjekët në spital që do të hajnë shumë kohë për të regjeneruar. Atëherë pra, mbroni i them pra pacientit të çdo kujt, mbroni veten tuaj nga dielli, mos u ekspozoni pa u lyrë dhe me krema me pomadë me gjëra që mos shkoni deri në shkallën tjetër.